Kur ti shikon ndryshe gjërat në jetën tënde, gjërat në jetën tënde fillojnë të ndryshojnë. Pra kur e shikon ndryshe diçka, atë gjëra fillojnë edhe ndryshojnë. Në momentin që ju e shikoni një person si të keq, ashtu do bëhet. Do aktivizoni diçka ke ai person që do bëhet të konfirmoni pikërisht atë bindje që keni. Nëse e shikoni si diçka të mirë, pikërisht atë gjë do shikoni. Pra, kaq e fuqishme është perceptimi jonë. Nëse e shikoni diçka si problem në jetën tuaj, nëse e shikoni diçka si vujtje, vujtje do të bëhet. Dakor? Vujtje do të bëhet ashtu siç është bërë deri tani. Nëse e shikoni diçka si mësim, mësim do të bëhet dhe ti do rritesh. Si ka mundësi që ti ato gjërat që kanë ndodhur në jetën tënde i ke konsideruar që janë vujtje, që janë probleme, që janë për të keqen tënde, etj, etj, i ke perceptuar në këtë lloj mënyre, e ke dhënë këtë lloj gjykimi. Pse? Pse ti e ke dhënë këtë lloj gjykimi, e cila ky lloj perceptimi ty të bën të vuash? Pra vetëm duke e parë si problem atë gjë, ti fillon e përjeton atë problemin brenda trupit tënd. Edhe fillon e dhe vun. Realisht, realisht. Po pse e bën këtë lloj gjëje ti në mënyrë të pavetdijshme? Sepse perceptimi yt është programuar nga ambienti që ti e rritur. Dakor? Duke filluar që nga familja. Që ty ti ke marrë programin. Perceptimi është si një lloj filtrimi që bën truri, dhe ne kemi filtrime të ndryshme, kemi filtra të ndryshme në mendjen tonë, e cili është programuar nga familja, nga shoqëria dhe nga vendi ku ne jemi rritur. Dakor? Dhe tani është në dorën tënde që këtë lloj filtrimi, këtë lloj filtri ta riprogramosh. Dakor? Si? Fillo të ndryshosh pak mënyrën se si e shikon atë gjë, atë problem, ose të shkuarën tënde. Fillo të ndryshosh, vetëm ndryshoje pak mënyrën se si e shef. Mos e shiko më veten si viktim, shikoje pse ndodhe ajo gjë, shikoje atë faktin në real. Dhe në mënyrë shumë të qëllimshme, në mënyrë shumë të vetëdijshme, ti mund të vendosësh një kuptim tjetër asaj që ka ndodhur. Dakor, sepse kuptimin që ja ke vënë deri tani që ty akoma të mban atë vujtje, e ke marrë nga të tjerët, atë që ke mësuar. Jepi një kuptim të ri asaj që ka ndodhur. Pra, ajo që ndodhi, për shembull, deri tani ti e ke konsideruar që është për të keqen tënde, që është për vujtjen tënde, që të ka marrë jetën, etj, etj, dhe qëndron akoma ti duke dhënë atë lloj gjykimi, atë lloj perceptimi. Jepi një lloj perceptimi të ri. Jepi një lloj kuptimi të ri asaj gjëje. Në mënyrë shumë të vetëdijshme. Si? Prej të sekondëse. Nga e di unë në atë parë herë që kjo gjë ndodhe për të keqen time, po mund të ndodhe edhe për të mirën time. Një njeri e suksesshëm e di cili është, një suksesshëm nuk është ai person që nuk ka sfida, apo që nuk ka probleme. Është ai person i cili pavarësisht problemeve që ka, prapë thotë edhe këto probleme janë për të mirën time, se do më ndihmojnë të rritem. Dakor? Do më ndihmojnë të zhvillohem. Pra, shiko pak çfarë ndodh. Momentin që ti thu prej të sekondë se kjo gjë që ndodhi ose kjo gjë që bëri ky person nuk ka të bëjë me mua, opa, fillove të shkëputesh komplet nga ajo traumë, nga ajo vujtje. Momentin që ti i ndryshon mënyrën se si e shikon diçka, opa, u hoqa prej pune, direkt perceptimi. Ja, shikon, Shqipëri s'bëhet, këtu s'bëhet asnjë gjë, ndryshohet asnjë gjë, bla bla bla, gjithë këtë perceptim gjithë e majnë, po ti do zgjedhësh të marrësh diçka tjetër. Çfarë? U është për punë, është për të mirën time prapë. Dhoni, o, si që ka për të mirën time, unë është për punë. është për të mirën tënde, pse? Ndoshta të gjesh i punë më të mirë, ndoshta të fillosh biznesin tënd, ndoshta të fillosh punën tënde online. Dakor? Gjithmonë ti në mënyrë të vetëdijshme zgjedh të mbash perceptim të mirë edhe për atë situata që nuk duken as të mira në pamje të parë. Dakor? Sepse çdo gjë është në shërbim të zhvillimit të vetes tënde, të zhvillimit të karakterit tënd, të mësimeve të jetës. Jeta asnjëherë nuk ka për të lënë pas sfida, dakor? Nuk ka për të lënë asnjëherë rahat, sepse është ndërtuar vetë e tillë. Pra, këto tre gjëra, nëse ju i kombinoni me njëra tjetrën, vazhdimisht në këtë mënyrë se si unë e shpjegova, në mënyrë shumë të vetëdijshme, në mënyrë shumë të qëllimshme, ju do shikoni mrekulli të ndodhin në jetën tuaj, ashtu siç kam parë unë mrekulli të ndodhin në jetën time për 2 vitet e fundit.